Moti i mebore, temperatura 9.0, mbi zotroj të premten nga veriu në jug të Shqipëris. Për shkak të reshjeve të dendura të dëborës, rruga e Arbrit është bllokuar për qarkullim. Policia njofton se ky aks do të qëndroj mbyllur deri në pastrimin e plot nga firma kontraktore, ndërsa apelon drejtuesit e mjeteve të ndjekin aksin rrugor, Klos, Burel, Ulëz. Në Dibër, moti keq ka shkaktuar vështirësi. Në zonat e thella, treshësia e borës shkon mbi 25 cm. Në akset Peshkopi, Kala e Dodës, Kukës, Peshkopi, Drejreç, Kukës, qarkullimi mjeteve mund të bëhet vetëm me zinxhir. Prefekti Dibrës, Neçbedin Shehu, njofton se në disa fshatra ka ndërprerje të energjisë elektrike. Kemi patë ndërprerje të energjisë elektrike në disa fidra, zona e Dardës, Qiemgjes, e Reçit, e Ostrenit, zona e Kalas Dodës, zona e Mashëllarës, një kabin këtu në Peshkopi. Edhe Kuksi është zbardhur nga bora ku në Shishtavec niveli reshjeve arrin në 40 cm. Rrugët nacionale dhe ato rurale janë të kalueshme. Në njësitë administrative, Ujmisht, Bushtric, Grykçaj, Tërthor, fshatrat Shishtavec, Novosej, Zapod, në Kukës dhe në Has, ka probleme me energjinë. Reshjet intensive të dëborës kanë përfshirë Shkodrën dhe Pukën, por nuk raportohen probleme në qarkullim. Të kalueshme janë po ashtu edhe akset në jug të vendit. Në Boboshtic, Dardh dhe Qafthan Kapshtic nuk ka probleme në qarkullim, por Autoriteti Rrugor Shqiptar dhe Policia e Shtetit apelojnë drejtuesit e mjeteve të tregojnë kujdes në lëvizje, të pajisen me zinxhire goma dimërore, si dhe të respektojnë sinjalistikën rrugore. Nga e shtuna, temperaturat pritet të shkojnë disa gradë në zero, ndërsa meteorologët parashikojnë që termometri të shënoj minus 17 gradë Celsius.